أشهد أن محمد رسول الله. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد على آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخواني الفضلاء، أنا أخوكم عمر سعد من دولة الإمارات العربية المتحدة من دبي، واحد هناك في دبي، وأسعدني وشرفني أن أزوركم في ألبانيا وألتقي بإخواني المسلمين في هذه البلاد، وقد لقيت من أهل ألبانيا كل ترحيب، فهم أهل معروف وأهل طيبة ومعاملة حسنة. Emrin Allahut, falenderimet janë për Allahun Xhaleshanuhu, paqja dhe bekimet e Zotit janë për profetin sallallahu alaihi wasallam. Unë jam vllai i huaj, Umer Sa, thot një nga vajzat profesor në shtetin e Dubai, prej shteteve të Emirateve të Bashkuara Arabe. Elhamdulillah, thot kemi ardhur një vizitë, e mundsoj Allahu të një vizitë në Shqipëri që të njihemi me muslimanët, edhe me problemet e muslimanëve, si vllai me vllai. Dhe gjëja e parë që kemi spikatë dhe kemi vënë re është se elhamdulillah shqiptarët i popullit ngrohtë, edhe besimtarët, domethënë mashallah, domethënë është për falënderim Allahun xhallahu. Wa nahnu fi hadha al-liqa ma ikhwati al-muslimin fi hadha al-bilad نطبق قول الله سبحانه وتعالى وتواصل بالحق وتواصل بالصبر. فنذكر ببعض المعاني العظيمة التي يحتاجها المسلم في حياته، ونتكلم على قضية عظيمة ألا وهي دور المسجد في التربية. Dhe në një takim si ky takimi sotëm me vëllezër, takimi thjesht dhe modest, neve përkujtojmë thënien e Allahut xhaleshanuhu, që thotë dhe juve thotë këshilloni me njëri tjetrin për veprat e mira dhe këshilloni me njëri tjetrin për të vërtetën dhe për durimin. Normalisht jemi këtu për të kujtuar disa koncepte të mëdha nga feja jonë, dhe tema që sikurse ne jemi njoftuar besoj është roli i xhamisë në jetën e njerëzve, do të thonë siç ka qenë kohën e profetit sallallahu alajhi wasallam. ويكفي المسجد شرفا ومنزلة وفضلا أنه البناء الوحيد الذي ينسب إلى الله سبحانه وتعالى. يمفتون جاميس سندريم edhe sinder edhe sinder edhe si pozicion që është i vetëmi i vend i cili dedikohet Allahu Xhaleshan. Pra, do të thonë është shtëpia e Allahut. Thuhet vetëm për xhamin, për asnjë vend tjetër. فإذا كان الأمر كذلك فلا بد أن نعرف منزلته، وأن منزله المنزلة التي تليق به. يقول ربنا سبحانه وتعالى: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. E deri sa shpijat janë të Allahut, pra këtë xhamia janë shpijat Allahut, si që ka qëjtë vetë Zotit, atëherë edhe neve në zemra tonë dhe në shpijat tanë duhet me i dhonë pozicionin këtyre vendeve, pra që i takonë, edhe pozitën që kanë të Allahut Xhaleshanuhu. I madhi Zotit Kurani Famlar thotë, në disa shtëpi të cilat ngrihen me lejen Allahut Xhaleshanuhu, pra ka urdhëruar Zotit që të ngrihen në disa shtëpi si kjo xhami, dhe në këto shtëpi, pra në këto vende që janë xhamiat, mblidhen në to burra të cilët e përkujtojnë Allahun në mëngjes dhe në mbrëmje. I ka thënë Allahu pra besimtarët që mblidhen në xhamia burra që e përkujtojnë Allahun xhaleshanuhu në mëngjes dhe në mbrëmje, ato kanë frikë ditën që do dalin përpara Zotit, pra ditën e gjykimit. Lidhalika kana nabiyuna sallallahu alaihi wasallam عظيم العناية ببيوت الله سبحانه وتعالى، فلما
وصل المدينة أول ما ابتدأ به عليه الصلاة والسلام أنه ماذا؟ أنه بنى المسجد حتى يكون ماذا؟ حتى يكون المسجد مصدر نور وهدى وصلاح لهؤلاء الذين آمنوا به عليه الصلاة والسلام واتبعوه. Prandaj edhe profeti alayhi salatu wassalam ishte shembulli më i lartë dhe shembulli më i mirë në këtë drejtim. Po të shikoni juve në historinë e tij të begat, në momentin e parë që shkoi në Medinë, gjëja e parë që ndërtoi profeti alayhi salatu wassalam kush ishte? Ishte pra xhamia, nuk ishte asnjë ndërtesë tjetër, sepse nga xhamia buron drita, nga xhamia buron udhëzimi, nga xhamia buron edhe përmirësimi i shoqërisë, domethënë edhe i njerëzve. ولعظيم منزلة المسجد كان الذي يتولى الصلاة بالناس في المسجد هم كبار الناس هم يعني الخليفة إن صح التعبير فالنبي صلى الله عليه وسلم هو الذي كان يصلي بالناس والخلفاء من بعدهم الذين كانوا يصلون بالناس أبو بكر وعمر وعثمان وعلي هم الذين كانوا يصلون بالناس وهذا يدل على شيء فإنما يدل على عظيم أهمية المسجد في الإسلام Prandaj xhamia si institucion nuk është institucion si të gjithë tjerët, por se është institucion i rëndësishëm. Po të shikoni me vëmendje vëllezër, do të gjeni se ato të cilët kanë prirë në xhami, pra kanë qenë prisit ose drejtuesit ose udhërrëfyesit në xhamia, kanë qenë vetë halifet e muslimanëve që kanë prirë në namaz edhe për hutbe, duke filluar që nga Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam që ishte profeti alayhi salatu wassalam. Të Ebu Bekri, të Omeri, pra të gjithë në rallë kanë qenë imamët e xhamive, prisat dhe muslimanëve. Dhe kjo të regon pozitën e lartë edhe rëndësinë që ka xhamia së institucion. Wa ja'ala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama masjidahu jami'atan lil-khayr, yata'allam fiha an-nas amra dini. Kanu yu'allimuhum sallallahu alaihi wa sallam fil masjid, yu'allimuhum amra salati. أمر عبادتهم، أمر معاملاتهم، أمر أخلاقهم، كل ذلك في المسجد. كان صلى الله عليه وسلم ينطلق من هذا المسجد النور يمينا وشمالا، يبعث صلى الله عليه وسلم البعوث من المسجد، يرسل صلى الله عليه وسلم الرسل من المسجد. هذا جزء من منزلة المسجد في هذا الدين العظيم. Prandaj kur themi neve që xhamia është burim drite, nuk e egzagjerojmë fare, sepse po të shikosh kohën e profetit alayhi salatu wassalam, të gjithë aktivitetet e rëndësishme pra, çfarëdo lloj sfere dhe fushë jetës e kishin burimin tek xhamia. Po të shikosh namazin mësohej në xhami. Po të shikosh çështjet ndaheshin në xhami, për shembull, domethënë kur kishin njerëzit mos marrveshje ose konflikte. Po të shikosh udhëzimet edhe orientimet, qofshin ato morale, qofshin ato ekonomike, madje edhe kurierët që dërgonte të profeti alayhi salatu wassalam dhe në shtetet e tjera niste nga xhamia, madje edhe kur niste pra ushtrisi me thonë se kur kishte situata të vështira, përsëri burimi ishte xhamia, sepse profeti alayhi salatu wassalam e konsideronte xhamin si vend burim të mirësisë. في زمان النبي صلى الله عليه وسلم والمكان الذي يتربى فيه الإنسان الذي يترقى فيه العبد الذي يكون سببا عظيما في مواجهته لفتن الدنيا وفتن شياطين الدنيا من الإنس ومن الجن كما قال ربنا سبحانه وتعالى إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ثم الصلاة أين مكانها للرجال حدده النبي صلى الله عليه وسلم في بيوت الله لأجل هذا بنيت المساجد لأجل أن تعمر بطاعة الله سبحانه وتعالى وبالصلاة وبعبادة الله سبحانه وتعالى وبالإقبال وبالإقبال Allahu Gjeleshanu thot në Kuran, inë salat e tënha një fahshali e munker me të vërtet namazi e ndalon njeriu nga veprat e ullëta dhe të rryra. Pra, ndalon njeriu nga veprat e ullëta dhe të rryra. Po të shikosh namazi i burrave, ku bëhet në xhami pra. Pra, xhamia ka qenë gjithmonë vend ku ushushin konfliktet, ku fikeshin problemet, ku mbylleshin çështjet e disë njerëzve pra, gjithmonë pra xhamia ka pas rolin e madh dhe rolin e rëndësishëm. Bidhalik, li ahamiyet i menzilet i mesjid, fe inë nëbije sallallahu alaihi wa sallam, hatta nas, ala etjan mesajit, vë bejena lahum, fadra etjan mesajit, fa,
في اتيان مساجد فضائل عظيمة جدا، أجور عظيمة جدا، قد لا يجدها الإنسان في هذه الدنيا حاضرة، لن يعطى مالا، ولكنه سيجد سعادة في قلبك، وهذا أعظم ما يسأله الناس جميعا. Prandaj edhe profeti alayhisalam gjithmonë nxiste besimtarët, frekuentoni xhamin, namazin me xhamat, frekuentoni xhamin, sa më shumë edhe sa më shpesh në xhamin që të kesh mundësi, aq më mirë. Mbase mirësitë të ardhmës në xhamin nuk mund t'i shohë robi që ju shtu pasuria, për shembull, nuk ka për don dikush me prit këdera me doni tuf me lek ose ashtu. Por minimumi i mirësisë përveç asaj të ahiretit është që njeriu pra do të ndihet mirë, do të ndjej kënaqësi me të ardhmen në xhami që nuk e ndjen diku tjetër përveç se te xhamia. Na, da'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lis-salati fil masjid wa harrasa al-ummah ala dhalik wa bayyana lahum fadl ityan al-masajid bi turuq kathira jiddan. Ja'a rajul a'ma, ja'a rajul أعمى إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وحديثه مشهور ومعروف، قال يا رسول الله إنه ليس لي قائد يقودني إلى المسجد، فهل تجد لي رخصة؟ هو رجل أعمى وليس له قائد يقوده إلى المسجد. ماذا قال له النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال له النبي صلى الله عليه وسلم هل تسمع النداء للصلاة؟ قال نعم. قال فأجب. وفي رواية قال له النبي صلى الله عليه وسلم فأجب ولو حبوا أو زحفا. هنا سؤال يجب، هذا رجل أعمى وليس له قائد يقوده إلى المسجد، ومنزله بعيد كما جاء في بعض الروايات، وقال بيني وبين المسجد هوام وأمور، ومع ذلك النبي صلى الله عليه وسلم لم يأذن له بالصلاة إلا في المسجد. Lezër të mi duke pas parasysh mirësim edhe begatim që ka xhamia, profeti alayhi salatu wassalam e kishte të vështirë që t'i lejonte dikujt pra ose t'i jepte leje që të vonohej nga xhamia ose mos prezantonte xhamia ose të largohej nga xhamia. Derisa ju do të gjeni në hadith që edhe një person që ishte i tepër vjen që t'i marri leje profetit alayhi salatu wassalam dhe i thotë: "O dërguari i Allahut, e kam shpinë larg siç transmetohet në disa transmetime." Edhe nuk kam se kusht të mësjeli në xhamin, nuk kam se kusht të mësjeli, të mundzoj për xhamin se ishte i verbër. Atëhere profeti a.s. për pak deshi dhe aleje e njim një hadithin, pas ta i thot, a e dëgjon, thot e zanit, po thot e dëgjon. Atëhere i thot, përgjigju e zanit, që ofte dhe me një hapë si shtransmetohet diku dhe më thonë të disa transmitime. Pra duke dash që kjo mirësim që bron nga xhamia, edhe kjo drit, edhe kjo udhëzim, edhe kjo përmirësim, mos t'i shpëtoj as kujt prej besimtarëve. هل كان النبي صلى الله عليه وسلم لما أمر هذا الرجل بأن يأتي إلى المسجد يريد أن يشدد عليه؟ النبي صلى الله عليه وسلم وصفه ربه سبحانه وتعالى بأنه رحمة الناس، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، ومع ذلك أصر النبي صلى الله عليه وسلم على هذا الرجل أنه يأتي إلى المسجد وأن يجيب داعي الله سبحانه وتعالى. وما ذاك إخواني إلا لأن في ذلك الخير، كل الخير الذي يعود على الإنسان في هذه الدنيا ثم يجد أجر ذلك في يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Ju besim e ndoni se kur falë, kur flasim neve për profetin alayhi salatu wassalam, jemi duke folë për dikë prej nesh. Me ndoni ju me se profeti alayhi salatu wassalam do me thonë duke e pa gjendjen ati personi që ishte i verbër edhe ishte hallaxhi dhe kishte shpinë largë dhe nuk kishte kush me udhëzu, me ndoni se në njoni për ju që ka zemën më mbutë se sa profeti alayhi salatu wassalam, a nuk ishte mundësi që t'ja zbuste edhe nuk ishte mundësi që t'a tolerote edhe nuk ishte mundësi që t'i gjete ati një justifikim? E qofse do kishte mundësi pra që me i dhon leje, që me u vënua dhe mos më arë në xhami, jep të leje, sepse Allahu Gjeleshanu mu i thot, neve t'kemi dërgu t'jo Muhammed mëshirë për barë botëm. Asë një tjetër përveç ati nuk është mëshirë për barë botëm, përveç profetit Ali Sallatu Selam. E me gjitha të, profetit Ali Sallatu Selam nuk donë që asë një ta humbi qëfar, mirësin edhe dhe gjithë mirësin që e kam xhamia, sepse prezentimi në për xhamia dhe frekuentimi i xhamiave është mirësi e cila i kthehet robit, jo vetëm ditën që nuk bën dobi as pasuria dhe as mia përveç atij që vjen përpara Allahut Xhelalu me zemër pastër dhe me vepra të mira, por edhe në këtë jetë pra dhe në këtë botë. Na. Hatta an-nabi sallallahu alaihi wasallam kadhalik ala an-nas ala ityan masajid bi turuq kathira wa bayyin lahum fadl hadhihi al-masajid وبين لهم الأجر العظيم. أضرب لكم مثالا على صلاة الفجر، هذه الصلاة التي قد يحصل تقصير من الناس
كثير في إتيانها. بين النبي صلى الله عليه وسلم فضائل كثيرة تتعلق بهذه الصلاة، منها واحد أن صلاة الفجر من صلاها فإن الله سبحانه وتعالى يحفظه. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى الفجر في جماعة فهو في ذمة الله، أي في حفظ الله ورعايته. هذا واحد. الأمر الثاني، قال صلى الله عليه وسلم: من صلى الفجر في جماعة فكأنما قام الليل كله. كذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: لن يلج أحد من النار صلى قبل طلوع الشمس وقبل غروبها. وكذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم في صلاة الفجر: يجتمع فيكم ملائكة في الليل، ملائكة في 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 الليل وفي النهار، يجتمع فيكم ملائكة في الليل وفي النهار، أي في صلاة الفجر وفي صلاة العصر. تأتي ملائكة وتشهد وتجتمع وتخبر رب العالمين وهو سبحانه وتعالى لا تخفى عليه خافية بأن فلان وفلان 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 كلهم يصلون في بيوت الله سبحانه وتعالى، وكلهم محافظون وحاضرون في مثل هذه البقاع المباركة. Thot profesori, Allahu Gjeleshanuhu i vuri çdo namaz dhe falet në xhami vlerën e vet, edhe rëndësinë e vet, edhe mirësinë e vet. Po ta kapësh nga namazi i sabahut, për ata cilët prezantojnë në xhami, do të shohësh që ka shumë hadithe ku profeti alayhi salatu wasalam jep një mirësi që nuk e zëvendëson prapë një namazi tjetër. Pra çdo namaz ka bukurinë e vet edhe ka mirësinë e vet. Thot profeti alayhi salatu wasalam, ai që fal namazin e sabahut me xhamat, pra, është i rrit për Allahut që e çon gjithë ditën, ose ai që e fal sabahun me xhamat, ka mirësi se për shkak gjithë natën. Ose thot në hadith tjetër që ka engjë të cilët vëzhgojnë besimtarët namazin e sabahut dhe namazin e qetis. Pra, ndrohen me njëri tjetrin dhe raportojnë tek Allahu që e çon veprat atyre të cilët kanë prezantuar xhami. Pra, kështu me radhë ka çdo namaz ka mirësinë e vet edhe ka begatinë e vet. Siç përmendëm për shembull për namazin e sabahut. Ai thotë qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa qala rabbuna subhanahu wa ta'ala wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda wa qala sallallahu alaihi wasallam kadhalik man sabla al-bardayn dakhala al-janna al-bardan salat al-fajr wa salat al-'asr wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam bashir al-mashahin fi al-qulam ila al-masajid bin-nur at-tam yawm al-qiyamah yawm al-qiyamah ikhwani ma fi shams لا هناك شمس، لا هناك قمر، لا يضيء لك الطريق يوم القيامة إلا عملك الصالح. من أعظم الأعمال الصالحة التي تضيء لك الطريق يوم القيامة في تلك الظلمات العظيمة في ذلك اليوم العظيم الذي يفر فيه المرء من أخيه وأمه وأبيه، صلاتك صلاة ماذا؟ بشر من شيخ الظلم، صلاة الفجر وصلاة العشاء. درس الله جل شأنه ثوت ذا e lavdron, thot Allahu Gjeleshanu, Kur'anin e sabahut, sepse Kur'ani i sabahut që këndohet për sabah, pra është dëshmitar për robin ditën e gjykimit. Gjithashtu, profeti alayhi salatu wasalam thot, përgëzoi ata të cilët hecin në errësirë për të falë namazin, se do të kenë dritë të flotë ditën e gjykimit. Pra imagjino, ditën e gjykimit është errësirë, gjithve ju ka fik drita, askush nuk do të ketë dritë përveç se do të orientohen dhe do të udhëzohen në errësirën e gjykimit vetëm sa ata të cilët i udhëzon vepra e mirë, pra ajo është drita që do kesh ditën e gjykimit. Ndërsa profeti alayhis salam na thotë se namazi sabah, namazi yatsis, kur robi ecën në errësirë për shkon xhami, do të bëjë dritë ty këtë ditë, pra që ke nevojë shumë për dritë. Salatuk fi baytillah kamak al-masajid lan تعدم منها إلا الخير، لن تعدم من ذلك إلا الخير، من ذلك أن يزداد إيمانك. Namazi jot që bën xhami nuk do të t'japi ty vetëm se mirësi. E para fare është që do të shtohet besimi. Minha an tata'arraf ala ikhwanik, yani min hikam biyut Allah subhanahu wa ta'ala, min hikam as-salah fi biyut Allah subhanahu wa ta'ala an yata'arraf an-nas ala ba'd al-yawm fi kull fi al-yawm wa al-layla yaltaqun خمس مرات أهل الحي، يوم الجمعة يجتمع أهل المدينة أو أهل المنطقة، في العيد يجتمع الناس، هذه الفوائد من حكم إتيان بيوت الله. Gjithashtu prej mirësive është se njihesh me vëllezër të mirë, njihesh me besimtarët, futesh edhe më tepër me hallë, me probleme, ndihmon njëri tjetrin, pra. Pesë namazë në ditë, qofse pesë disa prej tyre, ose xhumaja, ose bajrami, pra i njeh besimtarët, i afron edhe njerëzit më shumë afër me njëri tjetrin, njerëzit e zonës. كذلك من حكم إتيان بيوت الله، من حكم عظيمة لبيوت الله سبحانه وتعالى أن الإنسان يتعلم فيها أمر دينه. لو كان واحد منا في بيته فقط
يعني يدرس ويصلي في بيته قد يخفى عليه أشياء، لكن لما يأتي إلى المسجد قد يفعل شيء، يتعلم من الإمام، يتعلم من بعض من هو أفضل منهم في العلم. النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يوما يصلي في المسجد، فجاء هذا الرجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: السلام عليك يا رسول الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: عليك السلام ورحمة الله وبركاته، ارجع فصلي فإنك لم تصلي. رجع الرجل صلى، ثم جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فرده مرة ثانية ورده مرة ثالثة، يعيد الصلاة حتى ماذا؟ حتى يعني إذا تعلم العلم بعد ذلك يثبت له العلم. فجاء إلى رسول الله فقال: والذي بعثك بالحق لا أحسن غيرها فعلمني. فعلمه النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة. Gjithashtu përmjësive që njeriu përfiton nga frekuentimi i xhamis është fakti se mëson gjëra të reja të cilat nuk i ka mësuar. Po të rish në shtëpinë tënde, mundet të falësh në shtëpi, por se duke ardhur në xhami, mëson nga imamit diçka që nuk e di, mëson nga vëllezërit të tuaj që dinë diçka më tepër atë që nuk e di, siç ka ndodhur në kohën e profetit alayhisalatu wassalam, që vjen dikush edhe falet. Falet në xhami, profeti alayhi salatu wasalam bosi përshëndetje me mirëdhënien, i thotë: "Ktheu edhe falu se nuk je falur." U fal edhe një herë. E profeti alayhi salatu wasalam i thotë: "Ktheu edhe falu." Thotë: "Sepse ti nuk je falur." I thotë: "O i dërguar i Allahut, nuk di me fal tjetër përveç se kësaj forme." E profeti alayhi salatu wasalam më mësoi se si ta fali namazin. Lidhak yani طبعا الكلام على فضائل المسجد او ما يطول، ولا اريد ان اطيل عليكم، فانا اقول اوصي نفسي واياكم بالحرص اخواني على بيوت الله سبحانه وتعالى، فان الله عز وجل رحيم بنا. كانت الصلاه اول ما فرضت على النبي صلى الله عليه وسلم 50 صلاه، فجعلها ربنا سبحانه وخففها ربنا سبحانه وتعالى بسبب شفاعه نبينا صلى الله عليه وسلم ونصيحه موسى لنبينا صلى الله عليه وسلم من 50 صلاه الى 5 صلوات، فلا تفوتنا هذه الصلوات الا ونحن في Vlezër të nderuar, si përfundim, se fjala zgjatet shumë për mirësinë e xhamive, desha t'ju them, këshilloj vetë timin më parë, ju këshilloj edhe juve, sa më shumë keni mundësi të frekuentoni xhamin, sa më shumë pra të keni mundësi të falni namazet në xhami. Qoftë kjo xhami, qoftë xhamia e tjera, aty ku i lehtësohet, nëse ke mundësi që të falësh xhami, falë xhamin namazin. Sepse Allahu xhaleshanu këtë namazë vëri mirësi për neve, nga 50 namazë që i vuri Allahu xhaleshanu në fillim me ndërmjetësimin e profetit ton alayhi salatu wassalam dhe me këshillën e profetit Muhammedus alayhi salam, shkuan në 5 namazë të cilat janë mëshirë për ne dhe mirësi, vetëm mirësi për ne. Wa kama nahris ala salatina fil masjid kadhalik yajib alayna an nahris ala abna'ina nurabbihim wa nubashshirhum نصغرهم على بيوت الله سبحانه وتعالى وعلى أتيان المساجد، كما نحرص عليهم في ذهابهم للمدارس، لا يذهبون المدرسة من الصباح إلى الظهر، يجلسون 5 ساعات أو 6 ساعات، فما المانع أن كما ذهبنا بهم إلى المدرسة نأتي بهم إلى البيت، إلى بيت الله سبحانه وتعالى، فهذه هي المدرسة الأولى، يجلسون في المدرسة 6 ساعات، وهنا يجلسون 10 دقائق في الصلاة الواحدة، أمر يسير والحمد لله والدين والدين يسر. Dhe ashtu siç duhet t'i kushtojmë rëndësi për veten tonë namazit edhe xhamis, duhet që të këshillojmë edhe të afërmit tonë, prindit, vëllezërit, motrat, gjithashtu të këshillojmë edhe fëmijët tonë. Ne edhe fëmijët na shkojnë nëpër shkolla 6 orë rrin atje 6 orë pa lëviz fare. Ndërsa për 10 minuta çare kore me fal një namaz, neve nuk i orientojmë dot që të vinë të ulen tek një shtëpi për shtëpia të Allahut xhaleshanu, ndërkohë që i çojmë atje me 6 orë me detyrim. Edhe kjo është pra diçka që duhet me pas parasysh se vallahi është mirësi e madhe. Që të vëjë ti mëson fëmijët pra që të frekuentojnë xhamin. Fitama udhakkir bi fadila fi bali min fadail al-masjid hatta nafrah bi mithl hadhihi al-fadila yaqul an-nabi sallallahu alaihi wasallam yawma li ashabi ayyukum yuhibbu an yadhhaba ila al-aqiq wa wadi fi al-madina fa'ti bi naqatin kawma naqa yani ناقة كوماء أي ناقة ضخمة، فقال كلنا نحب ذلك لأن العرب كان مالهم أنه أعز أموال العرب، الجمال أعز أموال العرب، يعني هناك الصحراء الجمل يأكلون منه ويشربون من لبنها ويشربون من لبنها ويتدفون بجلدها ويبنون، يعني فيها خير عظيم بالنسبة لنا. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم هذا الكلام، قال كلنا يحب ذلك،
كلنا نحب أن نأتي نذهب إلى العقيق ونأتي بناقة كومة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لأن يأتي أحدكم إلى المسجد فيقرأ آية من كتاب الله فهي بناقة، كأنما تصدق بناقته، وآيتان بناقتين، لو قرأ آيتين من كتاب الله سبحانه وتعالى كأنه تصدق بناقتين كوماوين ضخمتين عظيمتين يجد أجرها عند الله سبحانه وتعالى يوم القيامة. بفضيل في الاستماع ديجا تم نيميرسي ما ده شوم بر تندينيو الجامي edhe بر frequentimin e xhamis. Sikur se transmetohet e profeti alayhi salatu wasalam, pra nga profeti sallallahu alayhi wasalam ai thot: kush prej jush do të dëshiron që të shkoj në filan vend pranë, në filan dënjin, dhe të shkoj me durë gjevës në më paqe edhe të kthehet me një deve shumë të madhe. Ndërkohë që dihet që deveja në atë kohë të karabët ka qenë pasuria më e çmuar edhe më e përqyshme, siç mund të jetë diçka tjetër sot pra. Ishte madhi ose ishte pasuria që u lakmote më shumë, thotë, shkosh të të tjetë, pa gjofare, edhe të kthehesh pra i fitu me një devet madhe, një pasuri kaq madhe, është thot më mirë për ty që të rrish në xhami të nxosh një ajet ose të mësosh një ajet nga libri i Allahut. Pra të rrish në xhami, të mësosh një ajet edhe të lexosh një ajet nga libri i Allahut është më mirë për ty sesa të shkosh edhe të rrish me një devet. A do dy thot, mëso dy ajete ose lexo dy ajete nga libri i Allahut në xhami, ke marr dy deve ose më tepër, pra ke vërtet shpërblimin më të madh tek Allahu xhaleshanu sesa të fitosh aq sa shumë. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Zoti ju shpërbleft dhe Zoti ju nderoft dhe pa Muhamedit do të që thotë një fjalë të shkurtër shumë. Bismillahirrahmanirrahim. Nahnu la nurid an nutif al-Sheikh yani dhakar wa ajad. Lakin yani li taqrib as-sura fi al-masajid law anna shakhsan 'arad 'alayk wadhifa fa qala lak ana uwadhifuk bi 1000 euro fi ash-shahr. Wa akhar qala lak uwadhifuk ب 27,000 يورو. فأنت ماذا تختار؟ أتختار الوظيفة الأولى أم تختار الوظيفة الثانية؟ Jose desha që të flas diçka për mbi fjalën që tha profesori edhe hoxha jon, por desha vetëm thjesht me afru i çik më tepër pamjen domethënë edhe me bëm më konkret atë që tha profesori. Ta kemi një person sot i cili i ofrohen dy punë. Janë dy punë të njëjta, domethënë, për nga lodhja, për nga zanati. Është një firmë që thotë ke për të marrë thotë 1000 euro në muaj me këtë punë, ndërsa për të njëjtën punë thotë një firmë tjetër i thotë ke për të marrë 27000 euro. Nuk e di thotë se kujt i ngelet thotë që do zgjidhë ky person për të njëjtën punë, do morë 1000 apo do morë 27000. Ali hamd salat. Salat në mesjid bi 27 derajë. وصلاة في البيت بدرجة واحدة، فأنت لك الاختيار. Kjo është edhe llogaria ose gjendja me namazin. Qofse e fal namazin në shtëpi, të ke një shpërblim. Qofse e fal në xhami, të ke 27 shpërblime. Çështja pastaj përket ty që të zgjedhësh. الشيء الآخر ولا أريد أن أطيل أن النبي صلى الله عليه وسلم علق الشهادة بالإيمان في حضور المساجد. قال: من رأيتموه يرتاد المساجد فاشهدوا له بالإيمان. فهذا أكبر شهادة إذا أراد الإنسان أن يشهد له بالإيمان، فهذه بيوت الله تعالى. Dhe një nga gjërat më madhështore dhe më të mëdhaja dhe më kuptim plota që mund thuhet për këtë temë është diçka tjetër, pra që ai i cili frekuenton xhamiat, kjo është shenjë e besimit të tij, sepse profeti alayhi salatu wasalam çfarë na thotë? Atë që e shikoni duke frekuentuar xhamiat, hyn në xhamiat e Allahut edhe falet. Atëherë thotë të shmoni për të se është besimtar. Pra, nëse e shihni një person që hyn edhe del në xhamia, frekuenton xhamiat, dëshmoni për të se ai është besimtar. Wa akhtim bi qawli an-nabi sallallahu alayhi wasallam, hadi yani hadiya min Allah subhanahu wa ta'ala للرجال ولأبنائهم الصغار وللكل، أنه من السبع الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله شاب قلبه معلق بالمساجد، يعني ما يترك صلاة إلا ويتعلق متى سيذهب إلى المسجد. إذا سعى
سمع النداء سيدة سارع إلى أن يذهب إلى المسجد يشتاق إلى المسجد. هذا من السبعة الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Dhe mereni si dhurat për Allahu Gjeleshanuhu, si dhurat shumë, shumë të çmuar, një hadith profetit Alayhi Salatu Wassalam që mbase juve vini për përkujtim, 7 persona cilë do t'i strehojë Allahu Gjeleshanuhu ditën e gjykimit, në hijen e arshit ti, ditën që nuk ka hije përveç se hije sa arshit ti, një prej tyre është një djalë ose një i ri zemër e ka shumë lidhur me xhamin. Pra, kushdo për jush, ose kushdo për jush, që hynë të ky person, pra, të ky lojë, nga këto 7 lojë që do jenë në kje në arshit, mund të fitoj këtë njërsi, pra, ka i shpa. Zoti është për bleft, dhe në e boni avat për zjavnin. Zoti ju nderoj.